fshënohet viktima e tretë nga zjarri i rënë në Elbasan në datën 21 prill. Sot ka ndëruar jetë në Spital Eduard Seferi, pasi kishte marr plagë të rënda dhe nuk ka mundur të mbijetojë. Viktimat e para nga zjarri ishin nën e bir, Lumturi Basha dhe K Basha, ndërsa sot ka humbur jetën edhe Eduard Seferi, i cili pas vuajtjeve në spital nuk ka mundur të mbijetojë. Një i moshuar ka humbur jetën si pasojë një zjarri që ka përfshirë banesën e tij. Ngjarja ka ndodhur pas mesnatës së të shtunës, ndërsa viktima është fiqëri Koçi, 80 vjeç. Policia bën më dije se zjarri ka rënë në katin e dytë të një pallati në rrugën 3 Dëshmorët në Izberisht. Ende nuk dihen shkaqet e zjarrit. Një 54 vjeçar nga Mirgjita ka tentuar të vrasë me sopat bashkëshorten e tij 48 vjeçe. Fatmirësisht krimi në familje është parandaluar mbrëmjen e djeshme nga policia. Bëhet fjalë për shtetasin Vasil Rica, 54 vjeç, i cili në debate sipër ka tentuar të vrasë me sopat gruan e tij Flora Rica. Sipas informacioneve nga blutë e këtij qyteti, mësohet se gjithçka ka nisur si pasojë një konflikti mes çiftit. Një grabitje me dhunë dhe armë ka ndodhur në orët e vona të së shtunës në Manës të rrethit të Durrësit. Policia bën më dije se autorët në nënkërcënimin e armës kanë grabitur biznesmenin Bledar Mece, 26 vjeç, pronar një lokali. Sipas policisë së Shijakut, grabitësit pasi kanë marrë xhiron ditore, kanë mundur të largohen duke përfituar edhe nga errësira, por pas rrethimit të zonës policia ka arrestuar Izmir Alçi, 25 vjeç, dhe Romario Shehi, 22 vjeç. Tenton të fusë drogë në policinë e Tiranës, bie në pranga autori. Ngjarja ka ndodhur në mbrëmjen e djeshme, ku ka rënë në pranga shtetasi Bujar Sallaku. Sipas informacioneve që vijnë nga policia, Sallaku tentoi të fusë një qese kanabis në drejtorinë e policisë. Qesja me kanabis ishte për një të ndaluar, i cili ndodhet në ambientet e paraburgimit. Nëna më shqetëson në telefon, dua urdhër mbrojtje. Denoncimi i pazakont që ka vënë në lëvizje policinë është bërë nga 10 vjeçari me iniciale DG, i cili ka kërkuar një urdhër mbrojtje pikërisht nga gruaja që e ka sjellë në jetë. I shoqëruar nga babai i tij dhe në praninë e një psikologe, fëmia u ka rrëfyer oficerëve të policisë se nëna me iniciale KG e shqetësonte në mënyrë të vazhdueshme, deri në bezdime e telefonata, çka sipas tij e ka detyruar të kërkojë urdhër mbrojtje. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta e ka anulluar vizitën e tij të planifikuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të agjendës së takimeve diplomatike në Tiranë. Kryeministri turk Erdogan do të jetë në Tiranë më 14 maj dhe me një fjalë të posaçme do të përshëndesë Kuvendin e Shqipërisë. Vizita e Metës në Washington ishte planifikuar të zhvillohej pikërisht në këtë datë. Shtyrja e fluturimit përtej Atlantikut u komentua nga opozita si një derë për plasur në fytyrën e Shqipërisë për shkak të qeverisjes së saj. Disa nga çështjet që rrezikojnë stabilitetin e vendit është problemi që lidhet me pronat dhe krizën energjetike. Këto janë dy ndër problematika që evidenton Fondi Monetar Ndërkombëtar, sipas FMN-s, sikur të mos mjaftonte informaliteti në ekonomi dhe borxhin energjetik prej 1.1 miliard dollar, buxheti i shtetit po kërcënohet sërish edhe nga problemi që lidhet me kthimin dhe kompensimin e pronave. BDI heq dorë nga kërkesa për kreun e parlamentit, ndërsa do të vijojë bisedimet për formimin e qeverisë me VMRO dhe PMN. Në vendimin e kryesisë qendrore të Partisë Shqiptare, BDI është publikuar nga mediat vendase nga burime brenda kësaj partie, ndërsa sot deputetët e BDI-së do të marrin pjesë në seancën e konstituimit dhe përbërjes së re parlamentare, ku përfaqësuesi i VMRO dhe PMN, Trajko Veljanovski, pritet të rizgjidhet si kryetar i parlamentit. Kombet e Bashkuara i kanë bërë thirrje Sirisë që të përfundojë dorëzimin e armëve kimike brenda afatit të caktuar. Forcat e mirarmatosura të presidentit Bashar al-Assad duket se po fitojnë e përsi në luftën civile, që u ka marrë jetën rreth 150 njerëzve dhe ka përçarë vendin. Shtetet e Bashkuara kanë premtuar të shtojnë ndihmë jo ushtarake për opozitën siriane, ndërkohë që një numër në rritje ligjvendësish amerikan thotë se kjo nuk është e mjaftueshme në konfliktin vdekjeprurës. Duket se skuadra e Bayern Munichut është vënë në ndjekje të dyshës së Manchester United, Adnan Januzaj dhe Robin van Persie. Gjiganti gjerman do të mundësojë transferimin e mesfushorit kosovar dhe sulmuesit holandez gjatë periudhës së verës. Sipas mediave britanike, skuadra e Bayernit të Munichut mund të kërkojë gjatë afatit kalimtar të verës dyshën e Manchester United, Adnan Januzaj dhe Robin van Persie.